Jeta njeriu të kalon në për shumë faza, disa prej të cilave mbeten të pashtyre në kujtesë. Shumë këto momente mbeten në fotografi të bëra në kohë dhe një pjesë tjetër mbetet në letra të shkruara, në të cilat vlen pasioni rinor, si në ata të botuara në librin më të fundit të shkrimtarit Shpendi Topollaj, Romans me letra dashurie. Në këtë romans, autori ka sjell për lexuesin gjithë letrat e viteve të dashurisë me bashkëshorten e vet Tatianën, me të cilën ka 47 vite martesë. Shkak për këtë përmbledhje romantike të nostalgjisë së viteve të rinisë tij dhe Tatianës, Shpendi tregon se në fakt ishte gruaja dritëragollit Sadia. U kisha thënë një herë vajzave që në qoftë se do ndodhë që të digjet shtëpia, shpëtoni të parat letrat e dashurisë. Mirë, po një ditë më thërret mikesha ime, gruaja e nderuar e të ndjerit dritëragollit dhe më dhurën librin e saj dhe të dritërojt dashuri në moshën e Krishtit. Aty unë zita që letrat që kisha thënë vajzave t'i ruani si sytë e balit, mos do ishte më mirë që unë t'i botoja në një libër, i cili njëkohësisht ishte dhe një kontribut në letërsin shqiptare. Letrat janë të shumta dhe plot ndjenjë. Ata sjellin mënyrën se si e shijonin rinin e tyre, brezi i viteve të iluzioneve, plot sinqeritet dhe ëndra. Është e çuditshme kjo puna e letrave të dashurisë për lexuesit e sotëm, të cilët nuk parajnohin se si dashurojnë me aso kohë. Me çfarë vështirësish, me çfarë pasioni, me çfarë sinqeriteti, me çfarë dëshire për të ndershmen, për të mirën dhe për familjen. Në periudhën e shkëmbimit të kësaj korrespondence 4-vjeçare, autori ishi ushtarak, por që mbeti romantik gjithë jetën dhe që të kujtojnë deri diku, ndonë se në kohë të ndryshme, Tatianë dhe Onjeginin Pushkinian, ose oficeri Lermontov, se si shkruan nga provincet e humbura, poezinë dhe prozën e tij të paharrueshme.